Just thankful for Jesus tonight. Dhe vetëm jam falënderues për Jezusin të Well, I mbrëmje. want to try to be an encouragement to us if I can be. Do mundem të jemi një inkurajim për ne nëse do mund të jem. I need the Lord's help tonight, so I need you to help pray for me. Kam nevojë për ndihmën e Zotit sonte, kështu që kam nevojë që të luteni për mua. Let's turn to the book of Psalms, chapter number 13, if we can. Le të hapim Psalmin 13 nëse mundemi. It's page 545 in the Albanian Bible. 545 në Biblën shqip. And we'll be in the book of Psalms again tonight. Do të jemi sërish tek libri i Psalmit. And we were in the book of Psalms last Wednesday night. Gjithashtu ishim te libri i Psalmit të mërkurën e kaluar. And I am thankful for what the Lord did for us last week. Jam falënderues për atë çka Zoti bëri për ne javën e kaluar. And, we preached on His presence last week. Predikuam mbi prezencën e Tij javën e kaluar. And we talked about not relying on the feelings to know that God is here. Ku folëm që të mos varemi nga ndjenjat, duke që të dimë se Zoti është këtu. But I have to be honest, I felt Him here last Wednesday night. Por të jemi sinqert, unë e ndjeva atë këtu të mërkurën e And I kaluar. feel Him here tonight also. Dhe ndjeva atë këtu sonte gjithashtu. I thank God for the presence of God. Falenderoj Zotin për prezencën e Tij. And Psalms chapter 13 is a very simple psalm. Psalmi 13 është një psalm vërtet i thjeshtë. And I have a very simple message tonight. Dhe u kam një mesazh vërtet të thjeshtë And so sonte. let's read the entire psalm. It's only 6 verses. Pra le të lexojmë të gjithë psalmin, është vetëm 6 vargje. And I pray that it will bless your heart as much as it blessed mine. Dhe lutem që të bekoj zemrën tuaj po aq sa ka bekuar zemrën time. The Bible says in verse number 1, "How long wilt thou forget me, O Lord, forever? How long wilt thou hide thy face from me?" Bibla thot në vargun numër 1, deri kur do të më harrosh, o Zot? Vallë, kështu do të jetë për jetë. Deri kur do të më fshirësh fytyrën tënde? How long shall I take counsel in my soul, having sorrow in my heart daily? How long shall mine enemy be exalted over me? Deri kur do të marr vendime në shpirtin tim dhe do të kem pikëllim në zemrën time tërë ditën? Deri kur do të ngrihet armiku im mbi mua? Consider and hear me, O Lord my God, lighten my eyes, lest I sleep the sleep of death. Shiko me vëmendje dhe përgjigj mu, o Zot, Perëndia im. Ndriço sytë e mi që të mos më zër gjurmi në gjurmin e vdekjes. Lest mine enemies say, I have prevailed against him, and those that trouble me rejoice when I am moved. Dhe armiku im të mos thot, e munda, dhe armiqtë e mi të mos gëzojnë kur unë lëkundem. This is where it gets really good. Këtu fillon pjesa që bëhet më e bukur. He says, But I have trusted in thy mercy. My heart shall rejoice in thy salvation. Por unë kam besim në mirësinë tënde, dhe zemra ime do të ngazëlloj në çlirimin tënd. I will sing unto the Lord, because he hath dealt bountifully with me. Unë do t'i këndoj Zotit, sepse ai më ka trajtuar me shumë shpirtëmatësi. There's some very interesting things that David says here. Janë disa gjëra vërtet interesante që Davidi thot këtu. I believe that this psalm expressed David's heart Unë mendoj se ky psalm shpreh zemrën e Davidit in a very unusual way. në një mënyrë jo të zakontë. And it expressed David's heart during the time that he is hunted by King Saul. Shpreh zemrën e Davidit gjatë kohës që ai përndiqej nga mbreti Saul. He's getting very weak. Ishte duke u dobësuar. He feels like unless God acts quickly, Ndjes sikur nëse Zoti nuk do të vepronte shpejt, that his enemies will gain the victory and he will be defeated. armiqtë e tij do të merrnin fitoren dhe ai do të mundej. And although these things are about King David, Gjithashtu të gjitha këto janë për mbretin David. this psalm also expresses the common experiences and emotions. Ky what? It expresses the common experiences and emotions. Shpreh ndjesitë dhe eksperiencat e tij po. And that all Christians feel from time to time. Që të gjithë krishterët ndjejnë me kalimin e kohës. Sometimes we do not like to admit it as much as David did here. Ndonjëherë ne nuk duam ta pranojmë siç Davidi e bën këtu. The changes that are in our lives are constant Ndryshimet në jetën tonë janë në mënyrë të vazhdueshme and are sometimes very extreme. dhe shumë ekstreme. Our moods change and our thoughts change. How we Humori feel ynë changes. ndryshon domethënë dhe si And janë. the way that we behave changes at certain times. Mënyra se si ne sillemi ndryshon
në bazë të kohës. And I wanted to behave not as good as I did today, dealing with all these papers. Unë nuk doja të cillesh aq mirë sa u solla sot duke u marrë me gjithë këto dokumenta. And I wanted to just put everything aside today and just behave like I wanted to behave. Doja që të lija çdo gjë më njan sot dhe të sillesha si të dëshiroja. But we have times like this in our lives. Por kemi kohë të tilla në jetën tonë. And as I said in the beginning, I want you to see David's heart here. Si është më parë do që të shikojmë zemrën e Davidit këtu. I want you to look at David's sorrowful heart, his saddened heart. Do që të shikojmë të zemrën e trisht të Davidit. Let's read the first two verses again together. Le të lexojmë sërish dy vargjet e parë. It says, "How long wilt thou forget me, O Lord, forever? How long wilt thou hide thy face from me? How long shall I take counsel in my soul, having sorrow in my heart daily? How long shall mine enemy be exalted over me?" Deri kur do të më harosh, o Zot? Vallë, kështu do të jetë për jetë. Deri kur do të më fshesh fytyrën tënde? Deri kur do të marr vendime në shpirtin tim dhe do të kem pikëllim në zemrën time tërë ditën? Deri kur do të ngrihet armiku im mbi mua? In just these two verses, Në vetëm këto dy vargje, David says 4 times, "Lord, how long?" David thot tu 4 herë, Zot, deri kur? This is going to maybe sound strange to some of you, Mund të duhet e çuditshme për disa prej jush kjo, but I just want to be real for a minute. por do të jem realist për një moment. David's being real with us. I want to be real with you. Davidi tregohet real me ne, unë do që tregojmë real me ju. Can I be honest and just say that you can be honest with Jesus? Mund të jemi sinqert sonde t'ju them se mund të jemi të sinqert me Jezusin. Let's run to the opposite side of this and see what David has said here first. Le të ecim në anën tjetër e shohim se çfarë Davidi ka thënë këtu. I have some questions for you. Kam disa pyetje për ju. Has God forgotten about David? A ka haruar Zoti për Davidin? Is God hiding from David? Apo fshes Zoti nga Davidi? Of course he's not. Sigurisht jo. But it is how David felt at this time, wasn't it? Por kështu ndje Davidi në këtë moment apo jo? He was just honest with the Lord. Thjesht ishte I sinqert me Zotin. Do you ever have times when you just need to talk to someone about something and be honest with them? A ke një kohë që dojnë flisni me dikë për diçka e të jeni sinqert me ta? I mean, just to pour out everything to them. Të zbrazeni plotësisht tek ata. You need to empty yourself out and just lay it out before somebody. Duhet ta zbrazni veten dhe ta nxirni të plot përpara dikujt. And David does that here before the Lord. Dhe Davidi e bën këtë përpara Zotit. Most of the time, we're just simply too scared to do it. Shumicën e kohës jemi shumë të friksuar për ta bërë. If you have not seen it so far, David is upset about something. Nëse nuk e parë deri tani Davidi është I mërzitur për diçka. And he says he has sorrow in his heart Dhe thosë se daily. ka dëshpërim në zemrën e tij. And what moves me is not only David says, "Lord, have you forgotten about me?" Çfarë më lëviz nuk është vetëm pjesa që thotë Zota më ke falur. He says, how long will you forget about me?" Ah, He says, "How long will you forget about me?" dhe thosë sa deri kur do të më harosh? And then he says, "Forever?" Dhe më pas thot për jetë. He didn't even give the Lord a chance to answer his question. Nuk jep Zoti një mundësi as të përgjigjet atij. And you can just be honest with God tonight. Mund jeni të sinqert me Zotin sonte. He already knows your heart. Ai e di zemrën tuaj tani. And we need to share our hearts with him. Duhet të ndajmë zemrën tonë me të. David feels like he's been forgotten, Davidi ndjes sikur është I falur, and he feels like God is hiding from him. në ndjes se Zoti është duke u fshur prej tij. He feels like he's just talking to himself. Ndjes se po flet me veten e tij. He says here, he says, "How long shall I take counsel in my soul?" Thot këtu se për sa kohë duhet marri vendime në shpirtin e tij. He feels like he's all alone. Ndjes se është vetëm. He's dealing with these things all by Po himself. merret me këto gjëra I vetëm. And he wants to know how long and why. Dhe dëshiron të di për sa kohë dhe pse. And you and I both have days like this. Dhe ne kemi ditë të tilla. We know what this is like. Ne dim se si është kjo gjë. And if we just be honest, there's a lot of times we feel like telling the Lord everything just like this. Dhe po të jemi të sinqert, duam që t'i tregojmë gjërat plotësisht Zotit si këtu. And we need to be honest with God. Duhet jemi sinqert me Zotin. We need to open our heart up to the Lord. Duhet t'i japim zemrat tona Zotit. We need to tell him what we need to tell him. Duhet t'i tregojmë atij çfarë kemi nevojë t'i tregojmë atij. And it's not time in our lives to pray like this. Nuk është
There's not time in our lives Nuk është një kohë në jetën tonë që ne do të lutem në mënyrë të tillë, to pray like this all the time. të lutemi kështu tërkohën. Lord, I'm thankful for today. Zot jam falënderues për sot. Lord, I'm thankful for this trouble that I'm having. Zot jam falënderues për këtë telash që po kaloj. Sometimes it's not all thank yous, is it? Donjëherë nuk është gjithmonë falënderim apo jo. How about this? Po kështu. Lord, I've had a terrible day today. Zot kam kaluar një ditë të mërshme sot. I've gone to 600 offices Kam shkuar në 600 zyra just to get one paper vetëm të marr një copë letre that had the name of my road që ka emrin e rrugës ku unë jetoj and 2 one-digit numbers on it. and 2 one-digit numbers. dy 2 numbers shifra. with 1 digit, yeah. And that's all they needed. Dhe kjo është e gjitha që na But I duhet. had to go to 14 different offices. Por duhet shkoj në 14 zyra ndryshme. I'm exaggerating. Do you exaggerate? You could exaggerate. I can say 6,000 because that's what it felt like. That's what Lord, I- I've been to 6,000 different offices. Zot nga kishte në 6000 zyra ndryshme. And all they needed was this one little paper. Dhe çfarë nevojite ishte vetëm kjo copë letra. Do you feel like that sometimes? A ndjeni kështu ndonjëherë? And there are a few times that David says here in this psalm, Janë disa herë që Davidi thotë këtu në këtë psalm, Lord, how long will you forget me? Zot, për sa kohë do të më harrosh mua? He just wants to know. Ai thjesht do që ta di. How, and he doesn't just say that, he says forever. Dhe nuk thot vetëm po, thot për jetë He doesn't even give the Lord time to nuk answer. jep kohë Zot as për një jetë. We need to get on our knees and call out on God Duhet të bijem në gjunjë dhe të thrasim Zotin and tell him what it is that's bothering our heart. dhe të tregojmë atij se çfarë po bezdis zemrën tonë. We need to be honest with him. Duhet jemi të sinqertë me të. David was not afraid to say this. Davidi nuk ishte frikë të thoshte këtë. Lord, I'm upset and I need you now. Zot, jam I trishtuar dhe kam nevojë për ty. Now his heart was filled with sadness Zemra e tij ishte e mbushur me trishtim and he just felt like he was doing this all by himself. dhe ndjej sikur po e kalonte të gjithën këtë vetëm. You ever feel like you're just doing this by yourself? Jeni ndjerë një herë sikur I bëni gjërat vetëm? You ever felt like it doesn't matter how much you try? Jeni ndjerë një herë se s'ka rëndësi se sa shumë përpiqeni? Nothing seems to get better. Asgjë nuk duket se do po përmirësohet? Nobody understands. Askush nuk e kupton. And you know, it hasn't always been this way, E dini që nuk ka qenë asnjëherë në këtë lloj mënyre, but that does not help you right now. por kjo nuk ju ndihmon tani. You don't have anyone you feel like you can talk to. Nuk keni askënd që ndjeni se mund të flisni, No one you feel like you can just be honest with. me askënd ku ju s'ndjeni do se mund të jeni sinqert. I don't know how much you know about the history of King David, Nuk e di se sa shumë dini për historinë e mbretit David, but his best friend is the son of the enemy that's chasing him. por miku I tij më I mirë është biri I armikut që po e përndjek atë. What do you do? Çfarë bëni? I'll tell you what you do tonight. Ju them se çfarë mund të bëni sonte. You pour your heart out to the Lord I nxjini zemrën njerëz Zotit and you let him know everything. dhe lini që ai të di gjithçka. You know why? E dini pse? Because he cares. Sepse ai merakosat. Let me ask you a question. Më lejoni t'ju bëj një pyetje. How much do you tell the Lord? Sa e tregoni ju Zotit? That friend or that family member that's bothering you, Ky mik ose familjar që ju bezdis ju, those things that you're having trouble with that somebody just has to know about. këto gjëra që ju po kaloni si telash dhe që dikush duhet ta di, Cry out to God and let God know your heart. thërrisni Zotin dhe lërini Zotin që të njohë zemrën tuaj. He already knows it, Ai e di but he aktualisht, wants to hear it from you. por dëshiron që ta dëgjoj për jush. Next thing I want you to see is David's sleeping heart. Më pas do që shikoni zemrën e përgjumur të Davidit. I'll show you this, verses 3 and 4. Do t'ju tregoj këtë në vargun 3 dhe 4. He says, Consider and hear me, O Lord, my God. Lighten my eyes, lest I sleep the sleep of death, lest mine enemies say, I have prevailed against him, and those that trouble me rejoice when I am moved. Shiko me vëmendje dhe përgjigj mu, o Zot, Perëndia im, ndriço sytë e mi, që të mos më zër gjumi në gjumin e vdekjes, dhe armiku im të mos tot, e munda, dhe armiqtë e mi të mos gëzojnë kur unë lëkundem. David is saying here, Davidi po thot këtu, Lord, can you bring some light into this thing? Zot, a mund të sjellësh pak dritë në këtë gjë? I'm so tired. Jam shumë I lodhur, I feel like I'm going to die. ndihem sikur do të vdes. Please send some light into all of this darkness. Të lutem dërgo pak dritë në të gjithë këtë errësirë. David was in a dark place here. Davidi ishte në një vend të errët këtu He tells the Lord, would you just listen to me, please? dhe I thot Zotit të lutem më dëgjoj mua. Would you just consider what I'm asking you? A e merr në konsiderat atë çka unë po të kërkoj ty? And he says, you're my Lord, I just need some help. Dhe I thot, ti je Zoti im, unë kam nevojë për pak ndihmë. I need a little light.
kam nevojë për pak dritë. Now, I said it earlier. E thash dhe më parë, Have you ever had a line, just a bunch of days or a bunch of months even? What? Have you ever had a lot of days or a lot of Keni months? patur ndonjëherë shumë ditë ose muaj Where it just seems like there's nothing good that's happening. ku duket se s'po ndodh asgjë e mirë. People come and ask you, hey, how are you? Njerëzit vinë dhe pyesin si je, How have you been? si ke qenë? And the other 14 different ways that you ask Në how people 14 are. mënyra të ndryshme se si ne në Shqipëri pyesim. And sometimes you just want to be honest with them, don't you? Dhe ndonjëherë doni të jeni sinqert me ta apo jo? Now, be honest with me tonight. Tregojnë sinqert në mua sonte. Most of the time when people ask how we are, Shumicën e kohës kur njerëzit pyesin se si ne jemi. as quickly as the Albanians can say 10 different ways to ask how are Ai you, shpesa shqiptarët mund ta thonë edhe 10 You herë have- në mënyra më shumë. you have 10 different ways to tell them how good you are. Ju keni 10 mënyra për t'i treguar njerëzve se sa mirë jeni. But some days you just want to look at them Po ka ditë që dojnë t'i shikoni and you want to say, this day's been terrible. dhe t'i thonë që kjo ditë ka qenë e tmerrshme. They may not ask you those other 9 different ways. Mund mos ju pyesin këto në mënyra të tjera. This month has been terrible, but thank you for asking. Ky muaj ka qenë i tmerrshëm, por faleminderit që pyete. You feel like that some A days. ndjeni ashtu ndonjëherë? There's been times when someone asks me how I am, Ka ditë ku dikush më pyet se si un jam and I've asked them, dhe I kam pyetur. do you want me to be honest with you? A do të jemi sinqert me ju? You ever felt like that? A i ndjen ndonjëherë kështu? David feels like that right here. Davidi ndjet kështu këtu. He's tired of fighting, Është I lodhur së luftuari. and he's so tired he feels like he's just going to Dhe die. është tash I lodhur sa mendon se do vdes. David says, just give me some light, please. Davidi thot vetëm më ndriço pak. And he goes on to say this, Dhe vazhdon të thotë këtë. Lord, if you don't help me, my enemy is going to say, I've won. Zot, nëse ti nuk më ndihmon mua, armiqtë e mi do të thonë se kanë fituar. And he says, those that bring me trouble will rejoice. Dhe thotë se ata që më sjellin mua të lashe do të gëzohen. David's in a very, very dark place and he needs some light. Davidi është në një vend shumë të errët dhe ka nevojë për dritë. But he feels that the Lord is nowhere to be found. Por ndjet se Zoti nuk po gjendet askund. And it seems to me that David is starting to realize, though, Dhe duket se Davidi po fillon të kuptojë that he may be part of his own problem. se ai mund të jetë pjesë e problemit të tij. It's okay to pour your heart out to the Lord completely. Është mirë të jemi shqetësimet tuaja jashtë tek Zoti. And it's okay to make requests to God. Dhe është mirë të bëni kërkesa Zotit. And what you need from him and what you need him to do in your life. Dhe çfarë ke nevojë prej tij dhe çfarë ke nevojë që ai të bëjë në jetën tuaj? God's heart, David's heart was full of sadness. Zemra e Davidit ishte plot trishtim. David's heart was full of darkness. Zemra e Davidit ishte plot errësirë, And not sin, jo mëkat, but dark such as there's simply not anything going good right now. por një errësirë që nuk e bën të çdo gjë të mos ecë mirë. He just feels like he's going to die. Thjesht ndjej se do të vdiste. But there's a brighter side. Por ishte një anë e ndritur. And I'm thankful for that tonight. This is where I wanted to Dhe get jam to. falënderues për këtë dhe këtu desha që të arija. I want you to see David's singing heart. Do që shikoni zemrën që thëret të Davidit. Let's read verses number 5 and 6 again. Le lexojmë vargjet 5 dhe 6 sërish. Look at the first word of verse number 5. Le të shohim fjalën e parë. But Por things are starting to change here. gjërat kanë filluar të ndryshojnë këtu. He says, but I have trusted in thy mercy. My heart shall rejoice in thy salvation. I will sing unto the Lord because he hath dealt bountifully with me. Por unë kam besim në mirësinë tënde dhe zemra ime do të ngazëllojë në çlirimin tënd. Unë do t'i këndoj Zotit sepse ai më ka trajtuar me shumë shpirtmatësi. David expressed his pain Davidi shpreh dhimbjen e tij because he felt like God was nowhere around. sepse është ndjerë sikur Zoti nuk është askund përreth tij. David was concerned with the fact that he thinks God had just forgot about him. Davidi ka qenë shqetësuar me idenë se Zoti e ka lënë atë. David was doubting God. Davidi po dyshonte Zotin. And David is speaking from how things seem to appear in his life. Dhe Davidi po flet në mënyrë se si gjërat po I duken atij në jetën e tij. Now, we talked last week about the presence of God, Folëm javën e kaluar për praninë e Zotit, but David does not feel him here. por Davidi nuk e ndjen atë këtu. And we've felt this way, haven't we? Dhe ne jemi ndjenë në këtë mënyrë gjithashtu apo jo? David prays and he looks for the Lord to help him. Davidi lutet dhe shikon për Zotin që ta ndihmojë atë. But then David's heart starts to sing another song, Por më pas zemra e Davidit fillon të këndojë një këngë tjetër, a different song. një këngë ndryshe. Not a song of sadness or a song of sleeping, Jo një këngë trishtimi ose gjumi, but a song of happiness. por një këngë gëzimi. David is rejoicing that he's saved.
Davidi po gëzoi që u shpëtua. David is rejoicing because he knows these things that are happening Davidi është i gëzuar sepse di që këto gjëra që po i ndodhin, are happening for a reason, and God knows that reason. po ndodhin për një arsye dhe Zoti e di këtë arsye. And he's trusting the mercy of God. Dhe po i beson mëshirës së Zotit. And he's saying here in these last two verses, Dhe thotë në këto dy vargjet e fundit, things could be worse. gjërat mund të ishin dhe më keq. I'm trusting in the mercy of God. Po besoj në mirësinë e Zotit. I'm not going to hell anymore. Nuk do të shkoj në fermë, And he goes on to say essentially this: dhe vazhdon dhe thotë këtë specifikisht, Lord, you've blessed me. Zoti tim ke bekuar. Now, the Lord is not blessing David right that instant, A nuk po e bekon Zoti Davidin atë moment? but David is thanking God for blessing him in the past Por Davidi po e falenderon Zotin që e ka bekuar në të shkuarën. and thanking him for future blessings. Dhe po e falenderon për bekimet e së ardhmes. It's okay for you and I to feel like David did here. Është mirë që unë dhe ju të ndjehemi si Davidi këtu. It's okay to talk to the Lord about it. Është mirë të flasim me Zotin për këto. It's okay to pour our hearts out to him and tell him everything. Është mirë që të ndajmë zemrat tona me të dhe t'i themi gjithçka atij. He already knows your heart. You might as well tell him about it. Aktualisht ai e njeh zemrën tuaj, por mund t'i tregoni atij. për to. But don't let that always be that way. Por mos lejoni që t'jetë gjithmonë ashtu. Let there be a good tune in your heart. Le të jetë një tingull i mirë në zemrën tuaj. If you're saved tonight, Nëse jeni të shpëtuar sonte, guess what? gjeni pak se çfarë. You're not going to hell. Nuk do të shkojnë në ferr. And trust me, hell is much worse than anything you're going through right Dhe now. më besoni se ferri është shumë herë më keq se çdo gjë që po kaloni tani. Sometimes it's time to sing a new song. Shpesh është koha që të këndojmë një këngë të re. Tomorrow it's time to wake up and get out of bed Nesër është koha që të zgjohemi dhe të ngrihemi nga krevati. and have a new song in our hearts to Se të sing. kemi një këngë të re në zemrën tonë për të kënduar. We need to pour our hearts out tonight to God. Duhet të japim zemrat tona Zotit sonde. Let God know what is on your heart. Të lejojmë Zotin që ta di se çfarë është zemrën tonë, But leave here with rejoicing. por të largohemi të gëzuar. David starts the next psalm in Psalm chapter 14, Davidi fillon psalmin tjetër, psalmin 14, and he's in a different mood. dhe është në një sjellje tjetër. në Listen ndjesë to what tjetër. he says in the beginning of this psalm. Gjojnë se çfarë thotë në fillim të këtij psalmi. He says, "The fool hath said in his heart, there is no God." I pamendi ka thënë në zemrën e tij, nuk ka Perëndi. Do you see that? A e shikoni këtë? In other words, he's saying this. Në fjalë të tjera po thotë këtë. He said, "I know the Lord's there, Unë e di se Zoti është atje, and you're a fool if you don't believe it." dhe jeni një pamend nëse nuk e besoni këtë. He started out in Psalm 13 and he said, "Lord, how long will you forget about me?" Ai fillon në vargun më falni kapitullin 13 dhe thotë Zot për sa kohë do të më harrosh? God, I don't even feel like you're there. Zot, unë nuk ndihem se ti je atje. And then he starts fussing at everybody else. Dhe fillon t'i tregojë edhe të tjerëve. And he said, "Hey, the fools have said in their heart, there is no God." Edhe fillon thotë i pamendi ka thënë në zemrën e tij nuk ka Perëndi. You may feel forgotten tonight and that no one cares. Mund të ndjeni të harruar dhe sikur askush nuk merakoset, But guess what? po gjeni pak se çfarë. God cares. Zoti merakoset And you and I both know that deep down. dhe unë dhe ju e dim këtë thellë. And të that's brenda. why tonight you're here in a warm, God-filled church. Dhe pse sonde jeni në një vend të ngrohtë kishe të Zotit. Because you know that God cares. Sepse e dini se Zoti merakoset, You know that God is listening. e dini se Zoti po dëgjon, You know that the Lord loves you. e dini se Zoti ju do. It's time for you and I both tonight Është koha për ju dhe për mua të dy sonde to embrace what we know të përqafojmë atë çka ne dim and to change the song dhe të ndryshojmë këngën. and rejoice that we know what the Lord does. Dhe të gëzojmë sepse e dim se çfarë Zoti ka bërë. And that's that He's there and He cares. Dhe kjo është se ai është atje dhe ai merakoset. But before we get there, Por përpara se shkojmë atje, let's give Him everything that's on our hearts. to le give të Him. japim atij çdo gjë që është në zemrën tonë.